Mbi 7 milion euro ka ndarë sot qeveria e Kosovës për përkrahjen e fondit për garanci kreditore. Kjo në kuadrë të masës 2.2 të pakos së ringjalljes ekonomike. Ministri i Financave Kuran Murati tha se kjo po bëhet në kuadrë të mbështetjes së vazhdueshme të bizneseve për çasje më të lehtë në financa. Veç kësaj, qeveria gjatë mbledhjes së sotme ka vendosur që t'i japë në shfrytëzim komunës së shtimes disa pronat menaxhuar nga Agjencia Pijore e Kosovës. Në mbledhjen e kabinetit qeveritar u tha se në këto prona do të ndërtohet objekti i ri i komunës, do të përfundohet projekti i tregut të gjelbërt, do të ndërtohet objekti i ri që ka më fës, objektet rekreative sportive, pishina dhe poligone për ciklizëm.